Kuptojnë sa duhet qytetarët taksat? Apo është pak gjuhë e vështirë? Jo, nuk është gjuhë e vështirë, sepse ajo është gjuhë e xhepit dhe të gjithë kuptojnë në momentin që ju preket xhepi tyre. Pra, unë them gjithmonë ja u thosha studentëve në leksion që dy gjërave nuk i shpëton dot njeriu të tjetër, vdekjes dhe taksa. Kjo është aksiom, pranohet pa vërtetim. Kështu që realisht të kuptojnë, pavarësisht pasaj mënyrës se si e komentojnë apo rrugës të cilin ndjekin për të kundërshtuar taksat kur është rritje, për të pranuar taksat kur janë të domosdoshme kështu me radhë. Ju me të drejtë ngritës shqetësimin nëse i prek apo si prek ky ndryshim ligjor që është bërë tani të gjithë qytetarët shqiptarë. Ua themi do të thjesht këto ndryshimet ligjore që janë bërë së fundmi, se fjala e ministres Ibrahimi për disa mund të jetë e qartë, për ata që ndjekin ekonominë, për një pjesë mund të ketë nevojë për shpjegime ekstra. Çfarë po ndodh? Çfarë ndryshimet ligjore janë këto? Dhe këto të prekin drejt për drejt. Nëse i referohemi Pano Soko ka mbritur, mirë se erdhe Pano. Mirë se gjetur. Paketës Pano Soko. Sa po kemi nisur? Po ta kuam prap. Nëse i referohemi paketës, ajo ka prekur vetëm 4 ligje dhe nuk quhet një paketë plot fiskale, është një e pjesme, shumë e pjesme. Sigurisht që qeveria kishte premtuar një vit më përpara, madje që nga viti 2019, që nuk do kishte paketë për çdo buxhet, se paketa shoqëron buxhetin, por do kishte një paketë njëherë në 3 vjet. Por duke qenë se Fondi Monetar Ndërkombëtar ndryri në hartimin e strategjisë afatmesme të ardhurave, u kërkuar që të gjitha përjashtimet që ka bërë, që kanë bërë qeveritë shqiptare në vite dhe në llogaritë mia dalin rreth 91 miliard, të mos mbeten jashtë sistemit. Pra, ne kemi favorizuar sot biznese, kompani, individ, si doni ju, që përfitojnë nga buxheti 91 miliard lek, të cilat janë në një kuptim të bravarta me 2 deri në 3 fishin e planifikimit buxhetor që bën qeveria për sistemin e pensioneve. Pra, në qoftë se do të shtojë këto te sistemi i pensioneve, do kishte një tregus tjetër për sa i përket sa para cakton qeveria nga buxheti për të përballuar skemën deficitare të pensioneve.